Përshëndetje, po fillojmë edicionin e lajmeve. Në ditën e dytë të manifestimit gjithëpopullor të epopesë së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, qytetarë të shumtë kanë bërë homazhe në kompleksin memorial Adem Jashari në Prekaz. Homazhe kanë bërë edhe përfaqësues të OVL të UÇK-së në Gjakovë. Ata vlerësojnë se lirinë që sot e gëzon Kosova është meritë e sakrificës së familjes së të rënëve. Homazhet i filluan te memoriali Shokët e Lirisë në parkun e qytetit. Udhëheqja e Organizatës së Veteranëve të Luftës së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, dega në Gjakovë, dhe anëtarë të saj bashkë me kryetarin e Komunës së Gjakovës Ardian Gjini, sot kanë bërë homazhe për nder të përvjetorit të epopesë së familjes Jashari dhe ditëve të lavdishme të marsit. Janë tri ditë që ne i shënojmë si ditë të lavdisë popullit shqiptar të Kosovës, e ditë të sakrificës familjes Jashari, ditë të epopesë së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Ne dje e kemi nis shkollën në Demjan, një shkollë të madhe për mi shënu këto ditë, këto ditë të lavdisë gjithë popullit tonë. Edhe sot kemi vendosë kurora lulesh te monumenti Shokët e Lirisë për me shënu prapë Këtë triditësh i cili e ka shënu fillimin e çlirimit të popullit shqiptar nga një zgjedhë shumë e gjatë. Edhe kryetari i degës së Organizatës së Veteranëve të Luftës së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës në Gjakovë, Sadri Hoxha ka thënë që gjaku i të rënëve e atyre që nuk iu tremb syri nga armiku është liria që ne sot e gëzojmë. Ne përjetojmë një ngjarje edhe të vështirë, por edhe historike. Kemi dhonë njerëz, por ne sot me falë atyne njerëzve që kanë ra 5, 6, 7 mars të Jasharit, ne sot e gëzojmë lirinë. 5, 6 dhe 7 marsi janë ditët që shënojnë kujtimin për familjen legjendare sepse po në këto ditë ata ranë heroikisht nga dora serbe. Në ditën e dytë të epopesë së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, presidentja në detyrë Vjosa Osmani në shoqërim edhe të liderit të Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti bën homazhe te kompleksi memorial Adem Jashari. Nga aty u tha se sakrifica dhe trimëria e familjes Jashari do të shërbejnë si frymëzim për brezat e tërë. Ndër tjera u tha se për sulmin ndaj familjes legjendare të Jasharajve nuk ka pasur asnjë gjykim për krimin që kreu Serbia. Presidentja në detyrë, Osmani, pas homazheve u shpreh se Prekazi bëri bashkë një komb të tërë rreth kauzës për çlirim dhe se ai vend është ikona e lirisë dhe simbol i sakrificës më sublime të komandantit legjendar Adem Jashari. Ajo theksoi se kemi borxh që kujtesën historike dhe sulmin në familjen Jashari ta bartim brez pas brezi, në mënyrë që të kujtohet sa i lartë ishte çmimi që pagoi populli shqiptar për lirinë e vendit. Jemi këtu në Prekaz, në vendin që e bëri bashkë një komb të tërë rreth kauzës për çlirim, në vendin që është shndërruar në ikonë të lirisë dhe në simbol të sakrificës më sublime të komandantit legjendar Adem Jashari, të Bacës Shaban, Hamzës, grave, fëmijëve dhe gjithë familjes Jashari së bashku me bashkëfshatarë dhe bashkëluftëtarë të tjerë të komandantit legjendar. Kreu i Lëvizjes Vetëvendosje, Albin Kurti, kujtoi të rënët e familjes Jashari me 5, 6 dhe 7 mars. 23 vjet më parë tha se ata deshën vendin më shumë se vetveten. Por Kurti tha se për sulmin shtetëror të Serbisë ndaj familjes Jashari askush nuk është gjykuar, por që thekson se do të angazhohen në institucionet e vendit që kjo të ndryshojë, duke theksuar se dashuria ndaj Jasharajve, kujdesi ndaj familjes së tyre janë mënyra më e sigurt që të duhet vendi. Për këtë sulm shtetëror të Serbisë ndaj familjes legjendare Jasharaj, askush nuk është gjykuar dhe nuk ka pasur asnjë gjykim për këtë krim shtetëror të Serbisë që dikush të dënohet. Drejtësia është vonuar sepse ajo as nuk ka filluar. Prandaj ne duhet të angazhohemi si institucione, si shtet që kjo të ndryshojë. Në 23 vjetorin e rënies së familjes së komandantit legjendar Adem Jashari dhe manifestimit Epopeja e Ushtrisë Çlirimtare në Kosovë, sot në Prekaz është hapur ekspozita e fotografit Sefer Aliçkaj. Janë 15 fotografi që janë realizuar në stinë të ndryshme të kompleksit memorial Adem Jashari dhe të kullave të familjes Jashari në Prekaz të Skënderajt. Autori i kësaj ekspozite, Sefer Aliçkaj, tha se kjo është ekspozita e tij e dytë që realizon në Prekaz. Me rastin e 23 vjetorit të rënies së familjes Jasharaj, unë kam hapur ekspozitën time të radhës. Ekspozita është me 15 fotografi, të cilat i kam bërë gjatë viteve të fundit. Ka fotografi të veçanta. Homazhe kanë bërë edhe përfaqësues të të gjitha subjekteve politike e qytetarë të shumtë. Luftën e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës nuk mund ta përdhosë askush. Kështu thonë ish-ushtarët e UÇK-së duke shtuar se drejtësia ndërkombëtare do ta vërtetojë se ishte mision i drejtë dhe i pastër. Ish-eprori Musë Gjakova tha se është i shqetësuar me procesin e hetimit ndaj ish-pjesëtarëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës nga Gjykata Speciale, por theksoi se beson që në fund do të vërtetohet se ishte një luftë çlirimtare. Personalisht besoj që lufta e UÇK-së do të dëshmohet edhe nëpër gjykata ndërkombëtare dhe do të jemi ata që t'i tregojmë botës se kjo ka qenë një luftë e drejtë, luftë e pastërt. Po ashtu, ish-luftëtari nga zona e Drenicës, Naser Karpuzi, tha që sado që mundohen ta përdhosin luftën e UÇK-së, është e kotë pasi misioni i vetëm i tyre ka qenë arritja e çlirimit nga okupatori serb. UÇK e ka pas një mision, çlirimin, çlirimin e Kosovës nga okupatori serb, sjelljen e lirisë, ai qëllim, ai synim është arrit, falë sakrificës së popullit, falë luftës së ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, falë gjakut të dëshmorëve, që përkulemi të gjithë para gjakut të tyre. Plot emocion e krenari rrugëtimin drejt UÇK-së Musë Gjakova epror në Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës dhe ish-luftëtari nga zona e Drenicës Naser Karpuzi e rrëfejnë rrugëtimin e tyre për t'iu bashkuar krahut të luftës si dhe për përjetimet e tyre personale gjatë asaj kohe. Gjakova tregoi se kur filluan hapat e parë për organizimin e luftës çlirimtare, ishte epror në detyrë e me shumë frikë kishte nisur këtë rrugëtim, por jo nga frika e armëve, aq sa nga frika e ndarjes nga familja. Ndarja nga familja ishte shumë e vështirë për mua, edhe pse atëherë i kisha dy fëmijë, Mirëpo, nuk guxova të mendoj ma tutje që po shkoj në Kosovë e të mos kthehem. Secili prej nesh e kishte atë rrugëtimin që të veprojmë dhe të arrijmë të kthehemi. Ish-luftëtari nga zona e Drenicës, Naser Karpuzi, duke rrëfyer se si i është bashkangjitur UÇK-së, thotë se Serbia ka qenë okupatori më i keq që njeh historia. Për fat të keq kena pas të bëjna me një okupator më të ndytë që njeh historia ndonjëherë apo ne që kena arrit të lexojmë në ndonjë faqe të historisë. Si pasojë e tëra këtyne, atëherë arriti edhe kulmi i popullit shqiptar, liri a vdekje. Më tej ai ndau një bashkëbisedim që kishte pasur me nënën e tij para se të nisej në luftë, i cili tha se sa herë e kujton atë moment mallëngjehet. Para se të shkojmë në luftë, ishin momente të rëndësishme, kur unë me familjen time vendosa, kur unë vendosa me shku në luftë dhe unë familjes time, saktësisht nënës time se babai veç më ka vdekur qysh në vitin 90, iu drejtova nanë thash unë kum vendos me shku në luftë dhe unë kum prit ndonjë reagim tjetër nga nona ime, Mirëpo ajo m'u drejtu, Mirë biri im, Zoti të ndihmoftë ty dhe të gjithë atyne djemve dhe vajzave tjera se edhe ata janë bijtë dhe bijat e dikuj. Të jem i sinqertë, çdo herë para se me shku në ndonjë aksion apo betejë, jemi njerëz dhe kanë ekzistuar emocionet. Është shumë e vërtetë dhe emocionet kanë zgjatur deri në momentin kur kemi filluar luftimet. Në atë moment kur kemi gjuajtur me armë, atëherë tek ne nuk ka pasur frikë, por ndjenja se si do të gjendemi krahas luftimeve, përfundoi ai. Në raportin e bërë publik për 24 orët e fundit, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës ka njoftuar se 6 persona kanë vdekur nga COVID-19, kurse janë regjistruar edhe 592 raste të reja të të infektuarve me këtë virus. Në Gjakovë kanë dalur edhe 35 raste të reja. Ministri i Arsimit dhe Shkencës, Ramë Likaj, ka thënë se në bashkëpunim të plotë me Ministrinë e Shëndetësisë dhe IKSHPK-në i kanë marrë të gjitha masat që mësimi të zhvillohet normalisht, duke theksuar se arsimimi i fëmijëve është investim i përbashkët për të ardhmen e Kosovës. Prandaj, sipas tij, numrat në rritje të të infektuarve do ta diktojnë edhe procesin e mësimit. Numri i të infektuarve me Covid 19 po rritet dita ditës në mbarë vendin. Ministri në detyrë i Shëndetësisë Armend Zemaj ka paralajmëruar shtrëngim të masave në rast se vazhdon trend i tillë i rritjes së rasteve pozitive. Një gjë e tillë padyshim se do të ndikojë edhe në procesin mësimor në mbarë Kosovën. Ministri në detyrë i Arsimit Ramë Likaj në një prononcim ekskluziv për TV Syri tregon planin e ministrisë për ditët në vijim. Ne jemi duke tentuar të zbatojmë masat dhe po i thirrim vazhdimisht edhe drejtoritë komunale të arsimit, task forcat në nivel drejtorive komunale, menaxhmentin e shkollave, mësimdhënësit, nxënësit dhe prindërve ju bëjmë thirrje me respektu në mënyrë strikte masat. Po gjithashtu jemi shumë të përkushtuar me ndihmu edhe komunat me materiale mbrojtëse dhe dezinfektuese. Ne kemi një plan me tre skenarë dhe të tre skenarët janë në zbatim. Siç e thatë edhe ju, numri i rasteve është në rritje, kështu që i bëjmë apel gjithëve që të respektojnë në mënyrë të strikte të gjitha masat e rekomanduar nga IKSHP-ja. Në rast se shkollat kalojnë edhe pse numri është duke rritur prej një skenari në një skenar, siç e dini me datën 1 shkurt e kemi lansu edhe platformën e mësimit online, Learning Passport, me ndihmën e Microsoftit të cilën na ka përkrahur UNICEF-i dhe Universiteti i Cambridge-it dhe kemi edhe opsionin B, ndërsa të gjitha njësitë mësimore tashmë janë të regjistruara dhe janë të bartura në YouTube ose në platformën Learning Passport. Por shpresoj që të mos vijë deri këtë kjo ditë, duhet me punu gjithë me zell, me kujdes të madh në mënyrë që t'i mbajmë shkollat hapur dhe natyrisht kontributi është i të gjithëve. Vlen të theksohet se në shkollat e mesme të komunës së Gjakovës po vazhdon testimi për Covid 19 tek të gjithë nxënësit dhe mësimdhënësit. Logopedia është shkenca e cila merret me parandalimin, zbulimin, diagnostifikimin dhe trajtimin e çrregullimeve të gjuhës së të folurit, zërit, leximit dhe shkrimit. Nga viti 2004, Komisioni Evropian për të promovuar dhe njohur profesionin e logopedit shënon 6 marsin, ditën evropiane të logopedisë. 6 dhjetori shënon ditën botërore të logopedisë, ndonëse një fushë e mjekësisë mbi të cilën akoma ka shumë për t'u zbuluar se çfarë trajton saktësisht dhe kur duhet të drejtohemi tek logopedi, na njofton logopedja Elza Këpuska. Logopedia është shkencë e cila merret me parandalimin, diagnostifikimin dhe trajtimin e çrregullimeve të folur apo vështirësive në komunikim. Prindërit duhet të jenë të informuar se nëse një fëmijë ka probleme në komunikim, ka vështirësi në të kuptuar, ka zë të ngjirur, ka mungesë socializimi, këto janë disa nga simptomat që një prind duhet të drejtohet tek logopedi. Ky profesion nuk është edhe i lehtë për t'u ushtruar, shtoi ajo. Ka vështirësi, sidomos në fillimet e para ka qenë shumë ma e vështirë, mirëpo tash me daljen edhe të logopedëve të rinj, kemi pak ma, kemi vend hapësinë për për gjithë fëmijët me i marrë në trajtime logopedike. Gjithashtu edhe vështirë është, sidomos në disa çrregullime të ndryshme, siç është autizmi për shembull, ka vështirësi me fëmijë me autizëm, vështirësi ka edhe me fëmijë me sindrom Down, tash varet krejt nga çrregullimet e fëmijës, çfarë çrregullimi ka fëmija. Ka prindër që ndonëse shohin që fëmija ka nevojë për logoped, hezitojnë ta dërgojnë atë tek profesionisti, ka thënë mes tjerash Këpuska. Siç ka qenë tek psikologu për m'u dërgu fëmija, ka qenë vështirësi për prindin, tash është edhe vështirësi edhe për tek logopedi. Mirëpo sa ma herët që një prind sjell fëmijën tek logopedi, aq më herët do të tregohet suksesi i atij fëmijës. Prania e logopedëve kërkohet shpesh edhe në shkolla, mirëpo deri më sot akoma nuk është ndërmarrë diçka në këtë aspekt. U mbajt takimi përmbyllës për të rinj se si duhet të jenë miqësor me mjedisin. Të rinj nga Gjakova, Tropoja dhe Shtipi mësuan më shumë në lidhje me zonat e mbrojtura në Ballkan. Këtë mural e pikturuan nxënësit e shkollës së mesme teknike Nexhmedin Nixha në kuadër të trajnimit Ekonomia Qarkore të implementuar nga organizata Let's Do It Peja. E sot në takimin përmbyllës u ndanë mirënjohje për të gjithë pjesëmarrësit. Ishin të rinjët nga Gjakova, Tropoja dhe Shtipi, të cilët mësuan më shumë në lidhje me zonat e mbrojtura në Ballkan. Projekti është i financuar prej Rajko. Regional Cooperation Office dhe ka të bëjë me bashkëpunimin ndërkufitar në mes të të rinjve nga Gjakova, Tropoja dhe Shtipi i Maqedonisë. Fokusi është në bashkëpunimin e të rinjve të shteteve të ndryshme dhe promovimin dhe edukimin e të rinjve për mbrojtjen e mjedisit, për objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm të OKB-së, për zonat e mbrojtura dhe për ekonominë qarkore. Përveç që rritën aftësitë e tyre nëpërmjet inkurajimit për një ekonomi qarkulluese, të rinjët shfrytëzuan mundësitë në lidhje me ripërdorimin, reduktimin dhe riciklimin. 15 nxënës të shkollës tonë të jenë pjesëmarrës të projektit Eco Friendship, projekt i cili është mjaft i mirëseardhur sepse temat tri trajnimet që janë bërë gjatë tri vikendeve kanë qenë kryesisht për mbrojtje të ambientit. Ne kemi përzgjedhur 15 nxënës, të cilët kanë marrë pjesë në këto trajnime, kanë mësuar gjëra shumë të mira, të cilat mund edhe t'i praktikojmë edhe në shkollën tonë, po edhe në komunitet. Nxënësit patën një mesazh dedikuar mjedisit. Me mbrojt ajrin, tokën edhe ujin, për arsye se ato janë burimi i jetës sonë, janë shëndeti jonë. Në vazhdimësi, trajnime të tilla të organizatës Let's Do It Peja kanë në fokus të mësojnë të rinjët se si të jetojnë në harmoni me natyrën dhe të zvogëlojnë ndikimin negativ të njeriut në mjedis. Në kuadër të javës së 16 të garave të Superligës së Kosovës në hendboll, sot në Gjakovë u luajt takimi mes Shqiponjës dhe Samadrexhës. Në kuadër të javës së 16 të Superligës së hendbollit për femra, Shqiponja priti në Gjakovë Samadrexhën nga Suhareka. Pjesa e parë e kësaj ndeshje pati shumë rivalitet duke u fituar nga skuadra vendase. Kryetari i klubit Shqiponja Skënder Alija, u shpreh se pretendimet e klubit për këtë sezon janë që të ngjiten sa më lart në tabelë. Synimet tona janë që të kvalifikohem për gjysmëfinale të Kupës të Kosovës se për kampionat jemi nisë shumë vonë. Na kanë përcjellë dhe disa probleme tek vajzat, i kemi tri vajza të lëndume, dy e kanë këput meniskusin, një tjetër ka lëndim të natyrës tjetër. Edhe klubi mysafir ka pritshmëri të njëjta sikur nikoqirët. Mendojmë për mesin e tabelës, plasman të përgjithshëm. Për, për gjithë sezonin, më merr menja që në mesin e tabelës për play-out me shku. Shpresa Fazlia, hendbollistja e Shqiponjës, u shpreh e kënaqur me lojën dhe rezultatin. Jemi në mesin e tabelës dhe deri tash mirë është, që ato çka i kina prit deri tash jemi tu i arrit, pasi që jemi edhe në vendin e gjashtë për momentin, shpresojmë që të kemi në pestin, ka mundësi. Të pranishëm në sallë ishin pak shikues, kjo për shkak të kufizimeve të pandemisë. E gjithë ndeshja u mbyll me rezultat 42 me 37 për vendaset. Në vazhdim të ndjekim grafikën e parashikimit të motit për ditët në vijim. Këtu po e mbyllim këtë edicion të lajmeve, për më shumë vizitoni portalin syrivisvision.tv. Mirupafshim!